Të nderuar shikues, në Ditari në orës 13 do të ndiqni. Policia shoqëron një prej gjyqtarëve që zbuti dënimin për dritandajtin në banesën e Skënder Daminit u gjetën 20.000 euro dhe municione luftarake. Kontrolle edhe në banesat e dy gjyqtarëve të tjerë akuzohen për korrupsion dhe shpërdorim detyre. Retorika e Partisë Demokratike flet për një protestë të dhunshme, tha ministri i Brendshëm Sandër Leshaj në studion e A2CNN. Policia refuzoi rrethimin e kryeministrisë për arsye operacionale. Opozita ka hapësirë për 300.000 persona në protestë, deklaroi ministri. Të nderuar shikues, ju përshëndes, por i takohemi sërish në ekranin e A2CNN me Ditari në orës 13. Në minutat në vijim do të keni mundësi të informoheni edhe për të tjera tema si këto. Trump do të firmos projekt ligjin që parandalon një shutdown të ri, por do të shpallë gjendjen e emergjencës kombëtare në kufi. Kjo i mundson presidentit amerikan të sigurojë paratë e nevojshme për ndërtimin e murit kufitar pa miratimin e Kongresit. Një samit 3 ditor për abuzimet seksuale në Kishën Katolike do të zhvillohet në Vatikan. Papa do të pres klerikë nga e gjithë bota, por kritikët mendojnë se kjo është e pamjaftueshme për të adresuar skandalin. Faza e parë të 16-tave në Europa League ka nisur pa shumë surpriza. Fitore për Inter, Lazio, Napoli, Chelsea, por humb Arsenali. Të nderuar shikues të ekranit të A2CNN, fillimisht do të fokusohemi tek zhvillimet nga aktualiteti i orëve të fundit në vend. Shpëtuan dritandajtin nga dënimi për jetë, policia tashmë ka ushtruar kontrolle në banesat e 3 gjyqtarëve, Petri Italia, Skënder Damini dhe Alex Nikoli. Operacioni është zhvilluar në 5 banesa në pronësi të gjyqtarëve në qytetet Tiranë, Vlorë dhe Lezhë. Mësohet se në banesën e gjyqtarit Skënder Damini është gjetur një shumë prej 20.000 eurosh dhe municione luftarake. Menjëherë policia bëri shoqërimin e gjyqtarit në komisariat, ndërsa prokuroria e krimeve të rënda ka nisur procedim penal për akuzat e korrupsionit dhe shpërdorimit të detyrës për 3 gjyqtarët e apelit të krimeve të rënda, që shpëtuan nga burgimi për jetë dritandajtin e dënuar për vrasjen e 4 policëve në vitin 2009. Policia e shtetit tashmë ka konfirmuar aksionin e ndërmarrë nga forcat speciale në zbatim të urdhrit të gjykatës së shkallës së parë për krime të rënda për të ushtruar kontroll në banesat e 3 gjyqtarëve, të cilët në fakt zbutën dënimin e dritandajtit. Operacioni policor vazhdon, ndërkohë gazetarja jon Antonella Labani në këto momente në një komunikim të drejtë për drejtë do të na jap detaje dhe informacione më shumë. Po Andoena. Ndodhemi pikërisht në drejtorinë e policisë të Tiranës, qarku Tiranës, ku ndodhet gjyqtari Damini, shoqëruar së bashku me avokatin e tij Ferdinand Doja. Vetëm pak minuta pas një kontrolli blic të policisë të Tiranës në banesën e tij, ku janë gjetur 17.000 euro, ku ne kemi siguruar dhe provat deri diku të bëra publike në mënyrë shumë konfidenciale nga ana policisë, janë gjetur para të cilat ishin vendosur në një nga sirtarët me pjesë të veshjeve të brendshme të tij. Ato janë sekuestruar tashmë dhe do të jenë në cilësinë e provës materiale, por në fakt mësojmë edhe një arsye tjetër për të cilën pritet që gjyqtari Damini ndaj tij të vendoset një urdhër arresti. Ndonse nuk është e konfirmuar, mësojmë që bashkë me parat e sekuestruar në shtëpinë e tij janë gjetur dhe municione luftarake, bëhet fjalë për armë edhe granata, të cilat nuk dihet për çfarë arsye gjyqtari i mbante në shtëpinë e tij në banesën e tij. Tashmë janë duke u kryer veprime procedurale, janë duke u kryer pyetjet e para në përfaqësim edhe të avokatit mbrojtës. Ne jemi në pritje që avokati Ferdinand Doja të dalë nga ambientet e drejtorisë së qarkut të Tiranës për të na dhënë një konfirmim rreth atyre çfarë është diskutuar dhe për çfarë akuzash janë ngritur ndaj klientit të tij, gjyqtarit të apelit të krimeve të rënda, dhe do të mësojmë më shumë deri diku edhe nëse do të kemi një urdhër arresti ndaj gjyqtarit Damini. Mësojmë gjithashtu që zoti Damini është shoqëruar në orët e para të mëngjesit në apartamentin e tij pas një operacioni blic
Një vendim ky i kërkuar nga Prokuroria e Krimeve të Rënda pas nisjes së procedimit penal për shpërdorim detyre dhe korrupsion të 3 gjyqtarëve të cilët firmosën pak ditë më parë uljen e dënimit për Dritan Dajtin, nga burgim të përjetshëm në 10 vite burg, duke pranuar kështu gjykimin e shkurtuar. Po Alba. Ndërkohë, Andoena, çfarë ndodh me emrat e 2 gjyqtarëve të tjerë gjithashtu të përfshirë? Është folur se ka pasur operacione blitz në 3 qytete në 5 banesa në pronësitë të tyre. Janë bërë, sigurisht nga policia e Tiranës informohemi që janë bërë disa kontrolle banesash në 5 apartamente të 3 gjyqtarëve, por njëri prej të cilëve mësojmë që është shoqëruar, ndërsa një prej gjyqtarëve të treshes gjyqësore që kanë firmosur dhe uljen e dënimit për Dritan Dajtin mësohet që është larguar drejt Amerikës. Gjithsesi kjo mbetet për të konfirmuar gjithsesi, është një informacion paraprak që mësojmë nga Drejtoria e Qarkut të Tiranës, ndërkohë që në banesat e gjyqtarëve janë gjetur shumë prova materiale të cilat pritet që t'i dërgohen oficerëve të policisë gjyqësore dhe prokurorisë së krimeve të rënda, e cila tashmë ka nisur një procedim penal ndetyra. Andoena, por çfarë ndodh me procedimin e Këshillit të Lartë Gjyqësor? A mund të ndërhyjë në këtë rast për gjyqtarët? Në fakt, Këshilli i Lartë Gjyqësor pritet që të marrë një mbledhje dhe të diskutojë në lidhje me këtë çështje, por ajo që është interesante, Alba, do të thoja edhe për opinionin publik, është që çfarë do të ndodhë nëse gjykata e lartë pas rekursit të prokurorit do të pranojë të qëndësishëm vendimin e dhënë nga treshja gjyqësore e gjyqtarëve të cilët tashmë janë të shoqëruar dhe ka nisur një procedim penal. Është një pikpyetje shumë e madhe kjo në radhët e juristëve, të cilët e ngrenë si shqetësim këtë, pasi ky rast mbetet i paprecedent dhe është një rast i cili ka shqetësuar të gjithë trupën gjyqësore, jo vetëm në gjykatën e apelit për krime të rënda, por edhe në gjykatën e shkallës së parë. Ndërkohë që presim që gjykata KLG-ja të diskutojë në një mbledhje të posaçme në lidhje me atë se çfarë do të marrin si vendim për gjyqtarët e marrë tashmë në hetim, por që me sa duket do të kemi edhe arrestime. Kështu që është një gjë ende pa konfirmuar, edhe ata nuk janë të qartë vetë se çfarë do të bëjnë, por gjithsesi e kemi të konfirmuar që do të ketë një mbledhje të KLG-s shumë shpejt dhe brenda kësaj mbledhje do të merret edhe një vendim. Andoena, ne të falenderojmë për gjithë këtë përmbledhje informative që sollen në këtë komunikim. Ora 11 së shtunës do t'jetë piknisja e 2 aktiviteteve të kundërshtarëve politik. Lulzim Basha do të njoftojë nisjen e protestës më të madhe, siç deklaroi ai në 30 vite, ndërsa Edi Rama do t'jetë në Vlorë me turin e takimeve për bashkinë që dua. Paraprakisht, kryeministri i vendit Rama ka urdhëruar që dje në mbrëmje mbulimin e markizës, fasadës me ndriçuesit LED të kryeministrisë dhe instalacioneve të kërpurdhave në kopshtin rreth saj në rast të ndonjë goditje nga protestuesit gjatë ditës së nesërme. Por një ndër skenarët e pritshëm të protestës së Partisë Demokratike është ai i rrethimit të kryeministrisë ditën e nesërme. Kjo duket qartë nga njoftimi që ka bërë tek Policia e Shtetit dhe sekretari i përgjithshëm demokrat Gazmend Bardhi. Në përputhje me ligjin për tubimet, Partia Demokratike njoftoi Policinë e Shtetit për zhvillimin e protestës në datë 16 shkurt 2019 ora 11 në sheshet dhe vendkalimet publike, bulevardi Dëshmorët e Kombit, sheshi para kryeministrisë, Lulishtja tek Piramida dhe rruga Ismail Qemali. Policia e Shtetit ka refuzuar këtë skemë. Partia Demokratike tha se policia nuk ka asnjë autoritet ligjor për të vendosur vendin e zhvillimit të protestës dhe se protesta do të bëhet siç ajo ka njoftuar. Kur ka mbetur vetëm një ditë nga 16 shkurti, Partia Demokratike nuk ka në fjalorin e saj garanci për mungesën e dhunës, por flet për garanci të plotë për protestuesit. Protesta do të jetë pa fjalime nga politikanët, sipas demokratëve, do të flasin qytetarët dhe do të ketë qëndresë. Ndërsa retorika e drejtuesve të Partisë Demokratike lexohet si mundësi për protestë të dhunshme nga ministri i Brendshëm Sandër Leshaj. Në studion ton me kolegun Endri Xhafaj, Leshaj shpjegoi se pse policia refuzoi skemën e PD-s për protestë rreth kryeministrisë, jo vetëm në bulevard. Thirrjet e tilla janë thjesht patetik dhe retorike pastër. Ai ndruani një protestë të dhunshme ditën e shtunë, ndërkohë që protesta është etiketuar si historike, si një nga protestat më të mëdha që Partia Demokratike ka organizuar e të tjera. Çdo protestë që Partia Demokratike ka zhvilluar gjatë harkut të këtyre 30 vjetëve, me sa kam dëgjuar, ka qenë më historike e mundshme. Kështu që edhe kjo do të jetë historike si gjithë tjerat. Sa i përket asaj që thonë ju ai ndruheni dhunës, nëse u besojmë deklaratave të Partisë Demokratike, pra të
titularëve të saj, po, duket se ka një prirje për të patur dhunë. Duhet vetëm njoftuar në bazë ligjit të tubimeve, pra do të zëjë dhe pjesën e rrugës që është në krah të kryeministrisë, për nga automjetet vinë nga radio televizioni për të dalë në bulevard, pjesën mbas kryeministrisë dhe tek luleshtja midis piramidës. Pra në një farë mënyrë një rrethim të godinës së kryeministrisë. Kjo është për arsye operacionale që ju nuk jepni këtë, sepse nuk doni të keni përballë protestuesit dhe jo nga të gjitha krahat, apo ka një gjë të rëndësishme këtu. Se përpiqem të kuptoj arsyen pse keni refuzuar. Jo, më përpiqem të kuptoj arsyen se çfarë kërkon Partia Demokratike. Nëse Partia Demokratike kërkon të drejtë për protest, hapësirë, ka hapësirë për të mbledhur 200.000 veta. E ka të lirë. Edhe për 300.000 veta ja kemi garantuar hapësirë. Ky është gjykim operacional i policisë shtetit, nuk është gjykim politik. Pra është gjykim operacional. Sigurisht është gjykim operacional, i cili bazohet kryesisht në nevojën për të mos krijuar kolaps në qytet. Ndërkohë, vetëm para pak minutash, në konferencë për media ndoli dhe sekretari i përgjithshëm demokrat Gazmend Bardhi, i cili ka reaguar pas deklaratës së policisë së shtetit që kufizonte hapësirën e protestës së nesërme të opozitës. Duke u referuar si policia politike, Bardhi tha se nuk është policia, por populli që vendos se ku do të bëhet protesta. Në shesh do t'jetë populli, i vjedhur dhe i varfëruar nga kjo bandë kriminale, duke protestuar kundër kësaj bande kriminale. Njoftojmë gjithashtu policim politike se asnjë nga rrugët që të çon në Tiranë nuk është më e rëndësishme se rruga për të ardhmen, të cilët shqiptarët do të realizojnë nesër me bashkimin më të madh pas pluralizmit politik. Rrugët tona nuk ka fuqi që të na i bllokojë. Aq më pak një polici e keq përdorur nga një kryeministër frikacak, apo akoma më keq, një polici që u përdor nga trafikantët e drogës për ta bërë Shqipërinë Kolumbinë e Europës. Se ku do të protestoj populli, këtë e vendos populli. Dhe jo policia politike e kryeministrit të dalë boje në sytë e shqiptarëve dhe partnerëve tanë ndërkombëtar. Ndërkohë, Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Bashkimi Evropian dhe OSBE në Tiranë apeluan për protestë paqësore nesër në kryeqytet, duke deklaruar se në pushtet nuk vihet me dhunë. Nga ana tjetër, Joseph Daul, presidenti i Partisë Popullore Europiane, familjes politike të Partisë Demokratike, shpreu shqetësim për demokracinë shqiptare. Ai tha se para zgjedhjeve që vijnë duhet jenë të lira dhe të ndershme, shitblerja e votës është e papranueshme. Të drejtat e opozitës duhet të respektohen në parlament, tha Daul, sipas të cilit me shumë përpjekje duhet për të luftuar krimin dhe korrupsionin, përfshirë këtu zbatimin e ligjit të dekriminalizimit. Nga ana tjetër, Endri Fuga, drejtori i komunikimit në kryeministri, ka reaguar ndër të tjera në Twitter duke u kundërpërgjigjur zotit Daul dhe duke treguar hedhjen e bojës së demokratit Edi Paloka në fytyrën e kryeministrit Edi Rama, për t'i thënë presidentit të PPS se Partia Demokratike gëzon të drejta maksimale në parlamentin shqiptar. Ndërkohë, Gerti Bogdani, sekretari i marrëdhënieve me jashtë në Partinë Demokratike, duke shpërndarë në Twitter edhe një herë Twitterin e Joseph Daul, doli në vëmendje edhe një herë duke sjellë pikërisht krimin elektoral në zgjedhjet e shkuara që i dha jehon edhe një raport i zgjeruar i Zërit të Amerikës për të famshmen dosjen 339. Pikërisht për diskutuar për gjitha këto, zoti Gert Bogdani tashmë është me ne në studio. Mirëdita dhe mirë se erdhët. Mirëdita, mirë se u gjeta. Keni risjell në vëmendje edhe një reagimin e zotit Daul. Pse vendosët ta bëni këtë pak orë para protestës? Sepse është shumë e rëndësishme. Ajo për cilën protestohet në Shqipëri janë pikërisht zgjedhjet e lira dhe të ndershme, sepse aty ku nuk ka zgjedhje të lira dhe të ndershme, aty ku mbizotron krimi, aty ku mbizotron oligarkia dhe bandat kriminale në pushtet, nuk ka demokraci. Dhe në moment që nuk ka demokraci, në pushtet vjen njerëz pa përgjegjshëm si ky kryeministër që ne kemi sot. Zoti Daul e vendos theksin ke zgjedhjet e lira dhe pikërisht tek demokracia dhe nuk mund të mbulohet me një përgjigje të këshilltarit për media të kryeministrit duke nxjerrë incidentin e dieshëm në parlament dhe duke i vënë theksin seancës për Maqedoninë. Njerëz pa përgjegjshëm sjellin jo vetëm varfërimin e popullit, por sjellin destabilitetin e rajonit. Dhe zoti Rama është një nga këto njerëz që kërkon mbi të gjitha të hapi kutinë e Pandorës në Ballkan me ndryshimin e kufive dhe me shkëmbimin e kufive mes Kosovës dhe Serbisë. Prandaj u risol edhe një herë në vëmendje Twitteri dhe deklarata e Joseph Daul,
ku duhet tekstuar dhe fakti që është një nga promotorët më të rëndësishëm për ligjin e dekriminalizimit dhe forcimin e demokracisë në Shqipëri. Jo thjesht si mbështetës i Partisë Demokratike për shkak të qenit president i Partive Popullore Europiane, por si një mbështetës i Shqipërisë ndër vite. Megjithatë, duket se vjen edhe si një apel i rëndësishëm, një sinjal para protestës së madhe që keni paralajmëruar për ditën e nesërme. Ka pasur një jehon reagimesh, ashtu siç e pam edhe në materialet e përgatitura. SBA, Bashkimi Evropian, OSBE, të gjithë kanë reaguar duke u bërë thirrje për një protestë paqësore. Pse gjithë kjo jehon? Sepse duket që në Shqipëri situata ka shkuar aty ku nuk mban më dhe besoj që prandaj vjen dhe reagime. Duket që ka një reakcion shumë të madh në qytetarët shqiptar, qofshin këto demokratë, qofshin këto të votues të rilindjes, nuk do të thoja të Partisë Socialiste në këtë rast. Duke padur parasysh këtë, besoj që vjen dhe reagimet, sepse mlefi dhe zemrata dhe skamja e qytetarëve shqiptar ka arritur kulmin. Po për post këtyre deklaratave ka shumë deklarata si ajo e zotit Doll, sot është shprehur gjithashtu Christian Schmidt, raporteri i CDU-CSU-s në Bundestagun Gjerman për Shqipërinë, i cili përsëri vendos theksin tek zgjedhjet e lira dhe ndershme dhe tek demokracia, pra tek parandalimi i shitblerjes votës dhe krimit organizuar brenda parlamentit. Pra shqetësimi kryesor i partnerëve tanë europian është pikërisht demokracia, zgjedhjet e lira, vota e lirë. Gjë për cilën ne po protestojmë sistemi demokratik edhe protesta e nesërme i zotuar se do të jetë e tillë demokratike. Pa diskutim që po, e kemi bërë të qartë, zoti Basha ka bërë të qartë, ju dëgjuat deklaratën e sekretarit përgjithshëm të Partisë Demokratike. Protesta në asnjë mënyrë nuk do të jetë e dhunshme. Qytetarët duhet dalin të protestojnë si një drejtë e tyre demokratike. Megjithatë, shpesh në protestat e kaluara keni garantuar se nuk do të ketë dhunë. Këto të fjalësh nuk ka pasur dhunë. Këto të fjalësh nuk po e dëgjojmë orët e fundit, pak orë para protestës sinës së madhe që e keni paralajmëruar ju. Keni thënë se gjithçka po ja lini në dorë qytetarëve, duke lënë një lloj dileme, një lloj konfuzioni edhe për opinionin publik. A mund ta sqarojmë këtë? Nuk ka pse të ketë dilema apo konfuzion. Zoti Basha ka qenë i qartë, Partia Demokratike ka qenë e qartë që nuk do të ketë dhunë dhe do të garantojmë mbarvajtjen e protestës nga ana e qytetarëve. Ndërkohë, siç ju thash, pakënaqësia popullore është sot në ekstrem. Nëse dini në rrugët e Tiranës apo të Shqipërisë do ta ndjeni një gjë të tillë. Dhe thash, nesër protestë nuk do të jenë vetëm simpatizantët e Partisë Demokratike, por jam i bindur me çfarë kam parë në terren e takimeve me qytetarë, do të jenë të gjithë qytetarët shqiptarë. Dhe pakënaqësia e tyre po e përsëris është realisht në ekstrem. Megjithatë, Partia Demokratike ka garantuar disa herë dhe është shprehur disa herë që do të garantojë mbarvajtjen e protestës si një drejtë demokratike e qytetarëve të vet. Megjithatë, shpesh shqetësimi adresuar nga partnerët tanë ndërkombëtar kur përmendim këtu SBA-n dhe BE-n, të cilët janë të aktivizuar sërish orët e fundit duke bërë thirrje që vijnë kryesisht në adresë të opozitës, ka qenë indikator shpesh edhe për marrëveshje, si ajo e vitit 2017. Çfarë do të ndodhë kësaj radhe? A do të influencojë në vendimin e PD-s dhe aleatëve apo do të jeni të vendosur për të vazhduar me protesta deri në realizimin e objektivave që keni vendosur vetë? Do jemi të vendosur për të vazhduar me protesta deri në krijimin e kushteve për zgjedhjet lira dhe të ndershme në Shqipëri, që do të thotë zgjedhjet lira dhe të ndershme pa Edi Ramën kryeministër. Zoti Rama e ka vërtetuar më shumë se një herë që nuk i do zgjedhjet e lira të ndershme, vetmja mënyrë e tij për të ardhur në pushtet dhe për të qëndruar në pushtet është shitblerja e votës, është futja e kriminalëve në parlament, janë parate pistat, qofshin këto të korrupsionit apo qofshin këto të drogave dhe të kanabisit, të cilat ai përdor për të ardhur në pushtet. Dhe marrëveshje me një person të tillë nuk mund të ketë. Sot kur na ndajnë vetëm pak orë nga protesta, a besoni që me këtë protestë do të arrini realisht këto dy qëllime, të largoni kryeministrin dhe të keni qeveri tranzitore për cilën keni folur kaq shumë këto ditë? Pa diskutim që ky është një hap i parë dhe një hap shumë i rëndësishëm. Nëse nesër dhe besoj që nesër do të ketë një pjesëmarrje masive në protestë. Zoti Basha e ka thënë shpreson dhe beson që do jetë një nga protestat më të mëdha të këtyre 30 viteve të fundit, pa diskutim që kjo është një hap i parë dhe shumë i rëndësishëm drejt asaj. Dhe një kryeministër që nuk ka sy të shohë dhe nuk ka vesh dëgjojë është një kryeministër që nuk do të jetë më në atë pozicion. Zoti Bogdani, po përllogarisim alternativën që këto dy objektiva nuk u përmbushëm. Çfarë ndodh me zgjedhjet e 30 qershorit? Si e ka menduar Partia Demokratike? Bojkot? Prandaj po them që ky është një hap i parë. Gjërat nuk zgjidhen dhe nuk përfundojnë nesër. Nesër është mesazhi më i fortë që duhet të marrë kjo qeveri dhe ky kryeministër. E ka vërtetuar zëri i Amerikës, e kanë vërtetuar gazetarët investigativ të Birnit, prokuroria me përgjimet, dosja e famshme 339 që në Shqipëri nuk ka patur zgjedhjet lira herën e fundit, por kanë qenë kriminalët ata që kanë bler votën për hesap të këtyre që janë sot në pushtet. Dhe kjo gjë nuk mund të përsëritet dhe nuk mund ndodhë dhe nuk do të ndodhë në 30 qershor. Në një interval të shkurtër 24 orësh kanë qenë 2 thirrje të vazhdueshme paralajmërime, le të quajmë, nga policia e shtetit që flasin për persona me precedent ose rekorde kriminale që mund të jenë pjesë e protestës së nesërme. Si e keni lexuar këto reagime?
Këto janë reagime politike, policia është kthyer në një mash politike, do thoya, siç e dëgjuat në deklaratën e përparshme, etiketimi polici politike është etiketimi më i saktë në këtë rast. Në radhë parë, policia nuk ka të drejtë të ndalojë protestën, nuk ka të drejtë të ndalojë vendet ku protestohet, sepse me ligjin e sotëm policia njoftohet që do të ketë protest. E dyta, skenare me njerëz me precedent penal janë skenare të cilat i ka bërë Edi Rama dhe Partia Socialiste kur kanë protestuar. Këtu janë dy gjëra që na ndajnë. Kriminalët në parlament i ka sjellë Edi Rama, kriminalët në protesta i ka sjellë Edi Rama. Partia Demokratike ka kërkuar që kriminalët të nxjerrë jashtë parlamentit me ligjin e dekriminalizimit dhe në asnjë mënyrë nuk do të sjellë kriminal në protestë, sepse është kundra parimeve dhe kundra megjithatë, ndonjëherë në memorien e njerëzve duket sikur ka ngelur marrëveshja e 17 majit. Është si një njollë e cila ju a rikujtojnë shpesh dhe u përplasin në fytyrë tashmë kur flitet për këtë kaos të madh të opozitës. A mund të jetë një skenari përsëritshëm ky? Nuk mund të jetë skenari përsëritshëm sepse marrëveshja e 17 majit tregoi që në fund ditës nuk kishte marrëveshje, sepse në zgjedhjet e fundit, zgjedhjet pavarësisht marrëveshjes të 17 majit, zgjedhjet u vodhën dhe zgjedhjet dhe votat u blenë. Kështu që në momentin që kjo ndodhi, marrëveshje nuk ishte, marrëveshja ra. Kështu që nuk mund të ketë një marrëveshje të tillë të përsëritur. E përjashtojmë si alternativë. Ndërkohë situata përveç se në vend ku presim edhe për orët e ardhshme dhe rezultatet e protestës e tensionuar duket edhe në rajon. Ndërkohë sytë e ndërkombëtarëve janë të fokusuar edhe atje. Është Kosova, Maqedonia, disa vatra të ndezura ku duket se po përpiqen të zgjidhin disa konflikte. A besoni se do të jenë mjaftueshëm të përqendruar edhe tek ne për të na dhënë një lloj garancie, siç kanë bërë gjithmonë? Besoj që do të jenë tërësisht të përqendruar edhe tek ne, sepse fatkeqësisht një nga iniciatorët do të thotë të këtyre vatrave të konflikteve të mundshme në rajon është pikërisht Shqipëria dhe qeveria shqiptare. Ndryshe nga politika e tij e shprehur politik zero probleme me fshinjët, zoti Rama sot ka probleme me të gjithë fshinjët e mundshëm. Zoti Rama sot është një nga promotorët e ndarjes dhe shkëmbimit të kufive të Kosovës, por shkëmbimi i kufive të Kosovës me Serbinë është pa diskutim hapja e kutisë Pandorës në Ballkan dhe më gjerë, sepse destabilizon Maqedoninë, destabilizon Bosnjën me Republikën Srpske dhe pastaj shtrihet edhe më gjerë në Krime dhe në Ukrainë. Prandaj vëmendja e ndërkombëtarëve është maksimum. Vëmendja e partnerëve europian është mbi të gjitha në maksimum. Dhe për këtë vjen do të thoja dhe ftohja e madhe dhe do të thoja deri diku mos njohja më e Edi Ramës nga kancelaria gjermane. E ka shprehur vetë në një intervistë sepse është e dukshme, janë pikërisht to sjelljet të tij, të cilat kanë mundësinë dhe potencialin për të destabilizuar rajonin. Prandaj vëmendja e ndërkombëtarëve do të jetë shumë e madhe në Shqipëri, që politikanë të papërgjegjshëm që vinë në pushtet me blerje vote, me kriminal krah për krah tyre dhe me kriminal parlament mos ndodhin më në Shqipëri. Le të presim për stinën që fillon nesër. Unë ju falenderoj që ishit sot në studio. Ju falenderoj dhe unë. Jemi rikthyer sërish drejt për drejt në studion e Ditarit në orën 13 për t'vijuar me të tjera informacione. Do këmbetemi tek politika dhe arena ndërkombëtare. Donald Trump do të firmos projekt ligjin që parandalon një shutdown të ri, por do të shpallë gjendjen e emergjencës kombëtare në kufi. Kjo i mundson atij të sigurojë paratë e nevojshme për ndërtimin e murit kufitar pa miratimin e Kongresit Amerikan. Pikërisht kur u mendua se do të bënte një hap prapa sa i përket murit ndarës me Meksikën, Presidenti Amerikan Donald Trump vendosi të shpallë gjendjen e emergjencës kombëtare për të realizuar premtimin kryesor elektoral. Ai do ta nënshkruajë projektligjin për sigurinë në kufi që parandalon një mbyllje të re të qeverisë, por njëkohësisht do të veprojë për ta anashkaluar Kongresin dhe për të përdorur $8 miliardë nga fondet e ushtrisë për ndërtimin e murit. Zëdhënësia e shtëpisë së bardhë Sarah Sanders konfirmoi vendimin përmes një deklarate, pak pasi republikani Mitch McConnell ja dha lajmin senatorëve. Sapo fola me presidentin dhe më tha se do ta firmos projekt ligjin. Në të njëjtën kohë po përgatitet të shpallë gjendjen e emergjencës kombëtare. Demokratët reaguan me zemërim duke akuzuar Trumpin për abuzim të rënd pushteti. Kryetaria e dhomës së përfaqësuesve Nancy Pelosi sugjeroi se nëse presidenti do të shpallte gjendjen e emergjencës, demokratët do të ngrinin padi. A e thash se do të sfidojmë ligjërisht këtë vendim? Kjo është një mundësi dhe ne do t'i vlerësojmë mirë opsionet tona. Ajo që po ndodh në kufi nuk është një emergjencë, por një sfidë humanitare. Të dyja dhomat e Kongresit miratuan marrëveshjen e kompromisit që parashikon një fond prej vetëm $1.3 miliardë për murin. Projektligji duhet të firmoset nga presidenti përpara se të kthehet në ligj.
Administrata e presidentit Trump reagoi ndaj komenteve të një ish-drejtori të FBI-s, i cili tha se 2 vjet më parë zyrtarët e lartë të zbatimit të ligjit menduan të përdornin një amandament kushtetues për të shkarkuar presidentin. Kjo mundësi u shqyrtua pasi Trump shkarkoi drejtorin e atëhershëm të FBI-s, James Comey. Në një intervistë televizive, Andrew McCabe tha gjithashtu se nisi një hetim ndaj presidentit me shqetësimeve se një shkarkim i mundshëm i tij do të pengonte hetimet për bashkëpunimin e Trump me Rusinë. Departamenti i Drejtësisë e cilësoi si të pasaktë dhe të gabuar verzionin e Cabe, ndërsa Trump tha se ish-zyrtari ishte një turp për FBI-n dhe për Shtetet e Bashkuara. Një samit treditor për abuzimet seksuale në Kishën Katolike do të zhvillohet në Vatikan. Papa do të pres klerik nga gjithë bota, por kritikët mendojnë se kjo është e pamjaftueshme për të adresuar gjithë skandalin. Abuzimet seksuale që kanë dëmtuar rënd reputacionin e Kishës Katolike do t'jenë në qendër të një samiti treditor në Vatikan. Nga 21 deri në 24 shkurt, Papa do të pres pjesëtar të lartë të klerit nga e gjithë bota. Samiti jep mundësinë Papa Franceskut të përgjigjet kritikave nga viktimat e abuzimeve seksuale, të cilët thonë se ai e ka keq menaxhuar krizën dhe nuk ka bërë mjaftueshëm për të dënuar arshipeshkvët që kanë fshehur abuzimet. E ndërsa iniciativa është e pamjaftueshme për të zgjidhur problemet, arshipeshkvët do të largohen në shtëpi me ato që Papa i quan protokoll të qartë për mënyrën e parandalimit të abuzimeve dhe për të ndihmuar viktimat. Vatikani e di se asgjë nuk do të zgjidhet në 3 ditë, por qëllimi është që çdo arshipeshkv të kthehet në shtëpinë e tij me një mesazh të qartë të asaj se ç'duhet të bëjnë në rastin e abuzimeve seksuale tek fëmijët. Gazetari dhe shkrimtari Federico Tulli, bashkëautori i librit investigativ Drejtësi Hyjnore, lidhur me qendrat e trajtimit që janë ngritur për murgeshat dhe priftërinë që kanë shfaqur probleme, tha se Papa do që të jap përshtypjen se Kisha po vepron, por në fakt, sipas tij, shumë pak gjëra kanë ndryshuar nga koha e Benediktit. Në librin e tij, Tulli pohon se Vatikani po u ofron parajsë të sigurt pjesëtarëve të klerit që kanë turpëruar Kishën, duke i fshehur ata nga drejtësia. Zgjedhje të parakoshme në Spanjë. Kryeministri Pedro Sánchez u dorëzua pas rrëzimit të projekt buxhetit në parlament. Ai humbi shumicën pasi u braktisë nga partitë e vogla rajonale atje. Kryeministri spanjoll Pedro Sánchez thirri zgjedhje të parakoshme kombëtare me 28 prill pasi humbi votimin për projekt buxhetin. Sánchez, i cili varej nga votat e partive të vogla rajonale për të kaluar legjislacionin, u la i vetëm nga partitë nacionaliste katalanase. Kjo vjen në një kohë kur tensionet janë në nivele shumë të larta, lidhur me kërkesën për pavarësi nga Katalonja. Duhej të vendosja mes 2 opsioneve, të mos bëja asgjë dhe të vazhdoja pa buxhet, ose të shpallja zgjedhje dhe t'u jepja spanjollëve të drejtën e zgjedhjes, dhe unë zgjodha të dytin. Spanja duhet të vazhdojë të ecë përpara. Progresi duhet të vijojë në bazë të tolerancës dhe respektit, me moderim dhe bashkëpunim. Sánchez mori drejtimin e qeverisë në qershor të vitit të kaluar, pas rrëzimit të ekzekutivit konservator me një mocion votbesimi. Ndërkohë sondazhet në Spanjë tregojnë se asnjë forcë politike nuk do të marrë mjaftueshëm vota për të qeverisur e vetme. Zgjedhjet mund të pasojnë bisedime të ngadalta mes 3 apo më shumë partive, pra Spanja do të mbesë për një kohë të gjatë pa një qeveri. E ndërkohë, presidenti rus Vladimir Putin nuk shfaq vetëm veten si fuqi politike globale, ai shfaqi talentin e tij në judo gjatë një seance stërvitore me ekipin kombëtar të judos në Sochi. Mediat shtetërore ruse raportojnë se shefi i Kremlinit lëndoi një gisht gjatë stërvitjes. Ndjekim pamjet pa koment.
Është momenti të kalojmë në sport. Faza e parë të 16-tave në Europa League ka nisur pa shumë surpriza. Fitore për Inter, Lazio, Napoli, Chelsea, por humb Arsenali. Por për te garës për gola nuk mungoi as dhuna. Ndoshta ka qenë thjesht një rastësi fatkeqe, por tifozët e skuadrave italiane janë përfshirë në epizode të sërishme të dhunës në Europa League. Pas përleshjes së mbështetësve të Lazios me ata të Sevillas, probleme kishte edhe në Zvicër para takimit Zurich-Napoli. Në qendër të qytetit disa ultras vendas hynë në kontakt fizik me mbështetësit e Napolit. Në përleshje nuk munguan tymueset dhe mjetet e forta, por fatmirësisht ngjarja kaloi pa pasoja të rënda. Klubi brazilian i Flamengos zhvilloi ndeshjen e parë që nga tragjedia në Akademinë e të Rinjve që shkaktoi vdekjen e 10 futbollistëve. Rreth 30.000 të pranishëm në stadium së bashku me skuadrat në fush nderuan viktimat e 8 shkurtit, të cilët ndëruan jetë pas zjarrit të rënë në qendrën stërvitore të këtyre moshave. I mbjetuari Emanuel, i cili la spitalin vetëm pak ditë më parë, u shfaq mes lotësh në tribunën e stadiumit. Maracana i rrethuar nga familjarët dhe tifozë në shenjë nderimi dhe përkujtimi për viktimat. Yjet të futbollit që realizojnë investime të rëndësishme edhe në sportet e tjera. Piqué, presidenti i kompanisë Cosmo Tennis, e cila ka siguruar të drejtat e turneut prestigjos Kupa Davis për 25 vitet e ardhshme, zbuloi një prapasken interesante. Mbrojtësi konfirmoi se mes ortakëve është edhe kapiteni i Barcelonës Lionel Messi. Dy yjet njihen për 18 vitesh për bashkëpunimin e tyre në këtë projekt dhe ka qenë krejtësisht natyral, për më tepër që edhe Messi është i apasionuar pas sportit të tenisit. Ndryshime të vogla në pamje, por asnjë revolucion teknik. Ferrari prezentoi makinën e botrorit 2019. Kokuqja e re e pagzuar në nder të 90 vjetorit të themelimit të kësaj kompanie prestigjioze do synoi të rikthejë titullin kampion në Formula 1 që mungon që prej vitit 2007. Me prezantimin e makinës së re e cila quhet SF90 në kujtim të 90 vjetorit të themelimit, Ferrari nis zyrtarisht sezonin 2019 në Formula 1. Prezantim plot stila i një vend shësëkuqe ku ngjyra është paksa më e errët se në të kaluarën. Ndryshimi në pamje lidhet edhe me emrin e sponsorit, ku tashmë gërma do të jenë të zeza. Ferrari, botrori të ardhshëm, nuk përmban asnjë revolucion teknik, por është zhvillimi i makinës së edicionit të kaluar. Kjo është një vend që e 65 realizuar nga prodhuesi italian për konkurimin në garën më të rëndësishme me makina. Me pilotus Sebastian Vettel dhe Charles Leclerc, kokuqja është e projektuar drejt titullit kampion për piloti i cili mungon prej vitit 2007. Një tjetër makinë u prezantua edhe në Toronto të Kanadas, Racing Point, e cila më parë njej me emrin Force India. Epoka e re nisi duke i qëndruar besnike ngjyrës roz me emrin e sponsorit të shkruar me blu. Në timon me meksikanin Sergio Perez dhe kanadezin Lance Stroll, djalin e pronarit të ri Lawrence Stroll, objektivi është të vazhdojnë të surprizojnë pas pozicionimit në vendin e 4 në sezonet 2016 dhe 2017. Prova do të nisin prej fillimit të javës së ardhshme, ndërsa testi i parë do të jetë në Melbourne më 17 mars në çmimin e madh të Australisë, gara e parë e Formula 1. Të paktën për Ferrari, rivalët e mëdhenj për të mposhtur janë Mercedes dhe Red Bull Honda. Zyrtarisht, 5 vitet e fundit kanë qenë më të nxehtit në histori sipas NASA-s. Kjo për shkak të fenomenit El Niño dhe ngrohjes globale në gjithë botën. Sipas NASA-s, temperaturat në këto 5 vite janë rritur me 2 gradë Celsius. 5 vitet e fundit janë më të nxehta të regjistruara ndonjëherë në histori, thot zyrtarisht NASA. Ka qenë vërtet të nxehtë. Në 5 vitet e fundit janë regjistruar temperatura shumë të larta, duke na kthyer në shekullin e 19 dhe me shumë gjasa qindra vite përpara. Edhe pse 2018 nuk vendosi rekord të ri për temperaturat globale, së bashku 5 vitet e fundit kanë shënuar 2 gradë Celsius më shumë se shekulli 19. Dhe kjo nxehtësi nuk është vënë re vetëm në termometër, por edhe në rritjen e nivelit të detit, shirat intensiv dhe ndryshimet në ekosistem. Ky nxehtë ka impakt të jashtëzakonshëm mbi akullin në Arktik, në zonat tropikale ku janë shënuar rritje të ndjeshme të temperaturave. 2018 sipas NASA-s ka shënuar vitin e 4 më të ngrohtë që prej vitit 1880, njësoj si 3 vitet përpara tij. Temperaturat në 2015-2016 janë drejtuar nga fenomeni El Niño,
një event natyral që mund të prish modelet e motit në mbar botën dhe përcjell ngrohjen nga oqeani paqësor në atmosferë. Moti ekstrem përfshiu në vitin 2018 Kaliforninë dhe Greqinë me furinë e zjarreve, solli thellësirë në Afrikën e Jugut dhe përmbytjen e Indi. Ditën e djeshme ishte festa e Shën Valentinit. 9 çifte zgjodhen për t'u celebruar nën ujë. Ceremonia e cila zhvillohet çdo vit në Tajland, që prej vitit 1996 është pjesë e librit edhe të rekordeve botërore Guinness. Këto çifte e kanë nisur jetën e tyre martësore nën ujë në ditën e Shën Valentinit. 9 nuse, veshur me fustanin e vellon e bardhë dhe bashkëshortët e tyre, u zhytën disa metra në ujë për t'u lidhur në martesë në një ceremoni të veçantë në Tajland. Nga pamjet duken çifte të cilat këmbejnë puthje dhe bëjnë shenja dashurie në ujë. Regjistruesit e martesës të specializuar për zhytje e organizuan ceremoninë që zgjat për disa minuta në ujë, duke bekuar çiftet e reja me ujë të shenjtë dhe petale trëndafili. Edhe certifikatat e tyre martësore i firmosën në ujë. Ceremonit martësore në ujë organizohen çdo vit për 3 ditë rresht, duke nisur nga dita e Shën Valentinit. Pas ceremonisë ata marrin pjesë dhe në ritet budiste për fat dhe bekimet në ditën e të dashuruarve. Në vitin 1996, ky event u fut në librin e rekordeve botërore Guinness si martesat më të mëdha në botë në ujë. Të nderuar shikues, ne shohim edhe një herë zhvillimet kryesore të këtij ditari. Policia shoqëron një prej gjyqtarëve që zbuti dënimin për Dritan Dajti në banesën e Skënder Daminit u gjetën 20.000 euro dhe municione luftarake. Kontrolle edhe në banesat e 2 gjyqtarëve të tjerë, akuzohen për korrupsion dhe shpërdorim detyre. Retorika e Partisë Demokratike flet për një protestë të dhunshme, tha ministri i Brendshëm Sandër Leshaj në studion e A2CNN. Policia refuzoi rrethimin e kryeministrisë për arsye operacionale. Opozita ka hapësirë për 300.000 persona në protestë, deklaroi ministri. Donald Trump do të firmos projekt ligjin që parandalon një shutdown të ri, por do të shpallë gjendjen e emergjencës në kufi. Kjo i mundson presidentit amerikan të sigurojë paratë e nevojshme për ndërtimin e murit kufitar pa miratimin e Kongresit. Një samit 3 ditor për abuzimet seksuale në Kishën Katolike do të zhvillohet në Vatikan. Papa do të pres klerikë nga gjithë bota, por kritikët mendojnë se kjo është e pamjaftueshme për të adresuar skandalin. Faza e pare të 16-ave në Europa League ka nisur pa shumë surpriza, fitore për Inter, Lazio, Napoli, Chelsea, por humb Arsenal. Zonja dhe zotëri, kjo ishte gjithçka e përgatitur nga redaksia e A2CNN për ditari në orës 13. Unë ju falenderoj për vëmendjen tuaj dhe ju ftoj të na ndiqni edhe në rrjetet tona sociale, në Facebook dhe Instagram dhe faqen tonë të internetit a2cnn.com. Bashkë ndajemi këtu, ju vjoni qëndroni me ne.